Mbledhja e parë e Komisionit Hetimor për Koncesionet në Shëndetësi nisi me debate, që në nisjet e tij kryetarja e Komisionit Albana Vokshi akuzoi se dy koncesionarët që janë objekti i hetimit parlamentar në këtë komision, ai sterilizimit dhe check-up-i, janë korruptive. Pavarësisht se ngritja e komisionit erdhi si produkt i paqes me socialistëve dhe opozitarëve në parlament, në mbledhje u shënuan përplasje. Për sa i përket vetëm kërkesën po prezantoj kërkesën. Jo, të lutem mos më ndërpris se do ta jap për procedurë. Vetëm me për duroni, s'keni pse të lutem. Nuk shqetëson asgjë çfarë po thoni, po them këtë. Pa u konstituuar ne, pra se presupozohet ligjërisht. Po, ja, po të duroni. Pra presupozohet ligjërisht se po komunikon me ne, jo me publikun. Po, të lutem. Pra ne jemi komisioni si mbledh akoma, si konstituuar. Konstituohen, pastaj ju keni drejtën të parashtroni. Zoti Ndreca, po bëj vetëm parashtrimin e kërkesës. Mbas konstituimit. Jo, bëhet përpara dhe do kaloj tani, nëse do duroni vetëm një minutë. Po bën konferencë mbështyp. Po. Atëherë tingëllo dhe vazhdo konferencën. Po, të lutem mbyllë. Atëherë. Nëse keni ardhur për të bërë konferencë mbështyp, është tjetër gjë. Nëse keni ardhur për të bërë mbledhje, hajde të konstituojmë. Zoti Ndreca, nëse do ta nisni kështu mbledhjen e komisionit? Ai jemi mbledhur për të konstituuar. Të lutem. Na thirrë. Po. Të lutem se nuk ja u kam dhënë fjalën. Po të duroni, po bëj do të flas, po do të flas pra. Po shpjegoj për publikun çfarë është ky komision, çfarë është mbledhur ky komision dhe çfarë do trajtoj, kështu që mos u shqetësoni, jo kaq shpejt, jo minutën e parë. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, zoti Ndreca, nga viti 2015 deri në 2018, që të paktën ka audituar dhe ne kemi raportin dhe kemi cituar, janë 930 milion lek për shërbimet pakryera vetëm në koncesionin e check-up-it. Dhe besoj që kjo duhet ju shqetësoj juve, sepse nga 2018 në 2024, kjo shumë është katërfishuar dhe ende nuk kemi një gjë dhe është arsye mjaftueshme që ne të hetojmë, sepse janë parat e taksapaguzve dhe socialist dhe demokrat. E nderuar kryetare, më lejoni që si antar i këtij komisioni t'ju sugjeroj dhe të uroj, edhe pse me shpresë gati të humbur në fakt, që juve do të drejtoni këtë komision në respekt të etikës, në respekt të mendimit të gjithë se i cilit prej ne këtu, po patjetër në respekt të transparencës ndaj opinionit publik. Ne nuk jemi këtu për të folur në emër të opinionit publik. Pak më parë juve morët guximin dhe u shprehet, siç e thatë edhe ju, në emër të mbar opinionit publik. Ne këtu jemi për të shprehur opinionin personal të se i cilit prej ne, ose në maksimum në emër të grupit parlamentar që përfaqësojmë nëse gjejmë një konsensus mes kolegëve të krahut ton. Po absolutisht të flasim në emër të opinionit publik. Dhe këtë s'po e bëjmë ne, që në fakt opinioni publik na e ka dhënë besimin çdo ditë më shumë, pa leta bëni ju që opinioni publik u ka braktisur çdo ditë më shumë. Kështu që në respekt, siç e thash, të njëri tjetrit dhe në respekt edhe të transparencës ndaj opinionit publik, të marrim përgjegjësinë tonë për të mos u bërë qesharak në këtë komision. Sipas planit të komisionit për të bërë hetimin parlamentar për dy koncesionet e sterilizimit dhe check-up-in, do të thirrën 16 dëshmitar. Komisioni Hetimor për Shëndetësinë u ngrit me 95 vota të enjtën, ndërsa i vetmi që abstenoi ishte deputeti socialist Erjon Braçe, që hodhi hije dyshimi në lidhje me këtë komision, ndërsa brenda disa ditëve pritet të nisë punën edhe komisioni dytë hetimor, i ngritur me kërkesë të opozitës, ai për sistemin Teams.